si të punoni dhe të fitoni para nga shtëpia. Vendosja e një hapësire pune të organizuar brenda shtëpisë është kyçe. Kjo jo vetëm që ndihmon në përqendrim, por edhe ndan hapësirën personale nga ajo profesionale, duke krijuar një ambient më produktiv. Njohja me platforma të punësimit në distancë hap dyert të reja karriere. Regjistrimi në to është hapi i parë për të eksploruar mundësi dhe për të gjetur projekte që përputhen me aftësitë tuaja. Mësimi i aftësive të reja është esencial në një treg pune që ndryshon vazhdimisht. Kjo jo vetëm rrit shanset për punësim, por edhe ndihmon në zhvillimin personal dhe profesional. Krijimi i një orari të punës të balancuar është vendimtar për suksesin në punën në distancë. Ky orar duhet të lejoj për produktivitet maksimal duke ruajtur njëkohësisht balancën me jetën personale. Zgjedhja e një fushë specifike për të specializuar ofron një avantazh konkurues në treg. Kjo ju lejon të fokusoheni në zhvillimin e aftësive dhe të ofroni shërbime më të cilësuar. Në botën digjitale të sotme, përdorimi i rrjeteve sociale për të promovuar aftësitë dhe shërbimet tuaja është bërë më i rëndësishëm se kurrë. Platforma si LinkedIn, Instagram dhe Facebook mund të jenë mjete të fuqishme për të ndërtuar një audiencë dhe tërhequr klientë të rinj. Përmes postimeve të rregullta dhe të përmbajtjes që vlerëson audiencën tuaj, ju mund të krijoni një markë personale që resonon me klientët potencial. Njohuritë në marketingun digital mund të ndihmojnë në rritjen e ndikimit tuaj online, duke ju lejuar të arrini një audiencë më të gjerë. Të kuptuarit e SEO, marketingut me përmbajtje dhe reklamave të paguara mund të transformojë mënyrën se si promovohen shërbimet tuaja, duke ju vendosur përpara konkurrencës. Kjo njohuri është thelbësore për të tërhequr trafik në portofolin tuaj online dhe për të rritur njohjen e markës. Bashkëpunimi me të tjerë freelancer mund të jetë një mënyrë efikase për të zgjeruar oferta tuaja dhe për të marrë pjesë në projekte më të mëdha që nuk do të ishit në gjendje të menaxhoni vetë. Kjo mund të përfshijë gjithçka nga projekte të përbashkëta deri te referimi i klientëve njëri tjetrit. Bashkëpunimi gjithashtu ofron mundësinë për të ndarë njohuri dhe të mësuar nga përvojat e njëri tjetrit, çka rrit profesionalizmin dhe aftësitë. Përcaktimi i tarifave tuaja është një hap kyç në ndërtimin e një karriere të suksesshme si freelancer. Tarifat duhet të pasqyrojnë jo vetëm aftësitë dhe përvojën tuaj, por edhe kërkesën e tregut për shërbimet tuaja. Është e rëndësishme të bëni një kërkim të thellë mbi çmimet e tregut dhe të vlerësoni vazhdimisht tarifat tuaja për të qëndruar konkurues dhe tërheqës për klientët. Përdorimi i programeve të menaxhimit të projekteve mund të jetë një ndryshues loje për të mbajtur gjurmët e punëve dhe afateve. Këto mjete mundësojnë organizimin e detyrave, ndarjen e projekteve në hapa të menaxhueshëm dhe mbajtjen e komunikimit të qartë me klientët. Duke përdorur software të tillë, ju minimizoni rrezikun e humbjes së afateve dhe rritni transparencën me klientët tuaj, çka ndihmon në ndërtimin e besimit dhe reputacionit të fortë. Përditësimi i vazhdueshëm i CV-s dhe portofolit online është kyç për të tërhequr klientë të rinj. Një portofol i pasur dhe i azhurnuar tregon profesionalizëm dhe përkushtim ndaj karrierës suaj si freelancer. Ky akt ju ndihmon të qëndroni të dalluar në një treg të ngjeshur dhe të tregoni aftësitë tuaja më të fundit dhe projektet ku keni kontribuar. Negocimi efektiv me klientët është art dhe shkencë njëkohësisht. Të mësuarit se si të arrini marrëveshje të mira jo vetëm që siguron vlerë të shtuar për ju si freelancer, por edhe ndërton marrëdhënie afatgjata me klientët. Kjo aftësi është thelbësore për të garantuar që ju të paguheni siç e meritoni dhe të rrisni reputacionin tuaj në treg. Përdorimi i software për faturim dhe mbajtjen e regjistrave financiar është jetik për menaxhimin efikas të ardhurave tuaja. Kjo ju lejon të keni një pasqyrë të qartë të financave tuaja, të përcaktoni strategjitë e duhura për të rritur të ardhurat dhe të shmangni çdo komplikim me taksa dhe regjistrime. Investimi në pajisje dhe software që rrisin efikasitetin dhe cilësinë e punës është një hap i rëndësishëm për çdo freelancer. Kjo jo vetëm që ju ndihmon të përmirësoni prodhimin e punës, por edhe ju ndihmon të ruani konkurrueshmërinë në një treg në ndryshim të vazhdueshëm. Pajisjet dhe softaret e fundit janë esenciale për të ofruar shërbime të nivelit të lartë. Ndërtimi i një rrjeti profesional online përmes bashkimit me grupe dhe forume relevante është thelbësor për të zgjeruar mundësitë tuaja si freelancer. Kjo ju ndihmon jo vetëm të lidheni me profesionistë të tjerë në fushën tuaj, por edhe të ndani njohuri dhe të mësoni nga përvojat e tyre.
Rjeti juaj profesional mund të jetë një burim I çmuar I mundësive të reja pune dhe bashkëpunimeve. Një nga aspektet më të rëndësishme të punës në distancë është menaxhimi efikas I kohës dhe detyrave. Teknikat si metoda Pomodoro ose përdorimi I aplikacioneve të menaxhimit të kohës ndihmojnë në rritjen e produktivitetit dhe në uljen e ndjenjes së mbingarkesës. Përqendrimi dhe përcaktimi I prioriteteve bëhen më të lehta kur keni një plan të qartë për të ndjekur çdo ditë. Platformat e punësimit specifike ofrojnë një mundësi të shkëlqyer për të gjetur projekte dhe klient brenda fushës së specializimit. Këto platforma lejojnë që freelancerët të shfaqin aftësitë dhe përvojën e tyre, duke I bërë më të aksesueshëm për klientët që kërkojnë ekspertizë të veçantë. Përdorimi I tyre mund të jetë një mjet kyç për të zgjeruar mundësitë e punësimit. Përgatitja për intervista virtuale dhe prezantime për klientët përmes videokonferencave kërkon një qasje profesionale dhe të përqendruar. Është esenciale të keni një lidhje të qëndrueshme të internetit, të praktikoni pyetjet e mundshme dhe të rregulloni një sfond të përshtatshëm që reflekton profesionalizmin. Kjo mund të ndikojë pozitivisht në mënyrën se si perceptoheni nga klientët potencial. Vendosja e objektivave financiare është kyçe për suksesin afatgjatë si freelancer. Duke përcaktuar qartë synimet, mund të krijoni plane të detajuara për të arritur ato, duke përfshirë strategjitë për rritjen e të ardhurave, kursimin dhe investimin. Ky proces ndihmon në menaxhimin e financave në mënyrë më të organizuar dhe në mbajtjen e një bilanci të shëndetshëm ekonomik. Në botën e ndryshueshme të punës në distancë, është thelbësore të mbeteni të azhurnuar me trendet e reja dhe ndryshimet në treg. Kjo do t'ju ndihmojë të përshtateni me kërkesat e ndryshuara dhe të zhvilloni aftësi që janë më të kërkuara. Mësimi dhe adaptimi I vazhdueshëm janë çelësat për të mbetur konkurues në këtë fushë të gjithnjë e më të popularizuar.